Situata në kaskadën e Drinit mbetet kritike. Thatësira ka detyruar Keshë të ulë në minimum prodhimin duke plusuar vetëm pjesën e humbjeve në transmetim dhe 1600 kW në ditë për OSHE. Të dhëna zyrtare tregojnë se aktualisht leqeni hidrocentralit të Fierzës ishte në nivelin 269.80 metra, një nivel me një rënje krahasuar me pak ditë më parë, ndërkohë që prurjet janë vetëm 25 metër kub në sekond. Korporata bëri me dije se do të rishikoj programet e saj ditore dhe mujore të prodhimit në mënyrë që të garantohet operimi vazhdueshëm dhe i sigurt i sistemit, ndërkohë që parashikimet në periudhën afërshkurtër nuk janë as pak optimiste dhe prurjet natyrale mbeten në minimum, në kushte të domosdoshmërisë për të mos sënuar sigurinë dhe stabilitetin e sistemit energjetik me nivelin aktual të prurjeve në basenin e Fierzës. Korporata Elektroenergjetike Shqiptare arrin të përmbush plotësisht vetëm detyrimet në kuadër të kontratave prioritare që ka me operatorin e sistemit të transmetimit. Aktualisht furnizimi në vend po bëhet përmes importeve të siguruara një javë më parë nga operatori shpërndarjes së energjisë elektrike. Vetëm për gushtin, OSHE bleu 434.000 kW energji me një vlerë prej rreth 30 milion euro. Ky është muaji i dytë që furnizimi i vendit me energji mbështetet tek importet dhe procedurat i përfundon OSHE, edhe pse pritet një përfshirje kesh përmes kredisë të Bankës Botërore në nivelin 22.4 milion euro, por që nuk u finalizua me sukses.